Do diskutojmë më gjërësisht në lidhje me profilin e tuajve që vinë në vendin tonë, por njëkohësisht edhe ndikimin që kanë dhënë investimet kryesisht në infrastrukturë në zhvillimin e këtij sektori që është ndër shtyllat kryesore të ekonomisë shqiptare. Do diskutojmë me ekspertin e turizmit Rigez Beqiri. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gje. Ta nisim me profilin e një turisti shqiptar. Çfarë turistësh kemi? Kemi nga të gjitha llojet, nga ata që shpenzojnë pak e drejt ata që mund quhet se shpenzojnë shumë. E mira është që kemi turistë nga e gjithë bota, kryesisht nga Europa, por edhe nga Amerika, Azia, të gjithë destinacionet. Nga gjitha vendet. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë për Shqipërinë si një destinacion i ri që sapo ka filluar që të njihet në gjithë botën globalisht dhe të vinë turistë në Shqipëri. Por ata që vinë, kemi vënë re që janë turistë të cilët janë low cost dhe nuk është se shpenzojnë shumë në Shqipëri. Kjo për një arsye mbase Shqipëria këtë po ofron për momentin. Do të thonë trumpetohet pjesa e turizmit elitar. Elitar trumpetohet po, turizëm elitar. Po, që do të jetë në të ardhmen, por për momentin kemi një turizëm të lirë dhe këtë mundet që lehtësisht ta faktojmë, po të bëjmë një analizë shumë të shkurtër të gjendjes të, domthonë, çfarë ofron Shqipëria. Turistët në Shqipëri, një nga portat hyrëse është nga ajri. Dhe Tirana, aeroporti i Tiranës ka rreth 23 kompani fluturimi afërsisht që operojnë dhe më shumë sa gjysma e tyre janë kompani low cost. Edhe fluturimet, fluksin më të madh të fluturimeve, ata e zënë, që do thot edhe aeroporti është i mbushur me turistë të këtyre kompanive që janë low cost. Është plot në çdo moment. Pa. Tirana është një port hyrëse për shkak të aeroportit apo ka gjëra që ofron, sepse edhe në këtë periudhë, edhe në muajt e kaluar, në çdo moment nëpër Tiranë, përgjithsisht në afër qendrës, gjithmonë ka pasur turistë. Mblidhen shumë faktor, edhe ka çfarë ofron, por edhe kryeqyteti i Shqipërisë, edhe aeroporti është shumë afër, gjithashtu edhe Tirana po zhvillohet goxha shumë dhe kjo ka rënë sy. Unë e them që mendoj që kryeqyteti i Shqipërisë, që është Tirana, është një New York i vogël këtu në Ballkan, sepse po ta krahasosh me të gjithë kryeqytetet tjera në Ballkan, është shumë i zhvilluar dhe tashmë ka edhe çfarë ofron edhe për kulturë, edhe për evente të ndryshme artistike, edhe sportive që bëhen. Kështu që zgjohet edhe kurioziteti i turistëve për ta vizituar, prandaj Tirana kryesisht është plot gjithkohë. Dhe ka gjatë gjithë vitit turist, ndryshe nga zonat bregdetare që mund të kenë për gjatë periudhës verës, pranverës apo verës. Preferohet gjatë gjithë vitit. Ndërkohë, Rigez, si shikoni qasjen e jo vetëm të qeverisë, por edhe të bizneseve në të ardhmen? Mbase po shkojmë gradualisht drejt një turizmi me elitar më të shtrenjtë? Pa tjetër, unë mendoj që është objektiv turizmi elitar. Dhe po të shikojmë se si Shqipëria po performon, të çon drejt asaj gjëje. Pra, edhe interesi i shfaqur nga kompanitë huaja. Patjetër, kemi e lidh gjithmonë me mënyrën se si po investohet, edhe çfarë po investohet. Qeveria po investon shumë në infrastrukturë, sidomos në infrastrukturën rrugore, që është shumë e rëndësishme, ndërkohë bizneset private po nënshkruajnë kontrata me hoteleri brand, që janë hoteleri shumë të njohura me 5 yje. Që tashmë ne kemi Marriottin, edhe sillin tjetrin pas. Po, kështu vazhdon zinxhiri i hotelerive me 5 yje, që kjo tregon pastaj që ne po shkojmë drejt një turizmi elitar dhe kjo është një gjë shumë e mirë faktikisht për Shqipërinë, sepse normalisht tek e fundit do gjeneron shumë. Dhe mbase ky është një proces që e kalon çdo sektor në çdo vend, pra nga një turizëm low cost, pastaj gradualisht duke përzgjedhur turizëm cilësor. Është shumë e vërtet, sepse duhet që të krijosh eksperiencën, që më pas të japësh dhe shërbimin. Ne në Shqipëri para disa viteve nuk mund të flisim për turizëm dhe pothuajse të gjithë sektorët, sidomos sektori privat, po mëson nga gabimet që po bën gjatë kësaj periudhe dhe kur të vije momenti për një turizëm elitar, do të jesh realisht një profesionist në gjitha llojet e niveleve, që nga momenti po themi që hyn në parkimin e
po e marrim të një resorti deri në shërbimin në tekën ato në ato më të çuditshme të klientit që ka. Në lidhje me objektivin e vendosur, referuar edhe shifrave të publikuara për këtë periudhë të 2024, do të arrihet objektivi 14 milion, 4 milion më tepër se 2023-shi? Mendoj që është i arritshëm me këto shifra që ne kemi deri në këto momente, është doli nga një stat 3 mujorësh i parë, kanë ardhur rreth 1.5 milion turist, 1.7 milion kishte bërë një postim ministria, kështu që po themi 1.6 milion që mos u mbetet qefi asnjë nga dhe kjo është një shifër shumë e kënaqshme për 3 mujorësh në parë krahasuar me 3 mujorin e vitit 2023-shit, pra kemi rreth pothuajse rreth 21% më shumë se sa 3 mujorësh i 2023-shit, kështu që janë shifra optimiste, 14 milionësh është një gjë reale, po. Po në lidhje me hartën që turistët preferojnë të vizitojnë Shqipërinë, është i gjithë vendi thuaj se i vizituar nga tuajt, edhe nga shqiptarët? Shumica e vendeve në Shqipëri tashmë janë të vizitueshme. Janë bërë goxha promovim të zonave të ndryshme. Në disa raste janë bërë edhe falas nga ata që meren në rrjetet sociale, në YouTube, në TikTok, Instagram e të tjera. Janë shumë faktorë faktikisht që kanë nxitë të promovimin e Shqipërisë në çdo cep. Janë persona që banorët që janë atje, që kanë ngritur zorin duke treguar potencialet që kanë ato vende, janë edhe vizitorët kurështarë që shkojnë si fillim edhe e promovojnë. Është vëmendja që mund t'i që jep pushteti lokal dhe pushteti qendror zonave të caktuara dhe pastaj gjithmonë lidhet me bizneset. Janë bizneset ato që investojnë, që t'japin shërbimin, sepse ti mund ke shumë dëshirë të vizitosh një vend caktuar Shqipërisë, po nuk ke shërbim, nuk ke akomodim, nuk ke restorant. Janë familjet që i mikpresin edhe vlerësojnë në shumë raste nga, sidomos nga turistët uaj. Është vërtet ka shumë raste të tilla, sidomos para disa viteve ku gjithkush ishte shumë i hapur që të priste një turist të huaj në shtëpinë e tyre. Ndërkohë vjetre një ndikim nga efekti rritjes së çmimeve edhe në këtë sektor për gjatë 2024-s. Pra jemi disi më të shtrenjtë se ç'kemi qenë për shumë faktor, inflacioni, zhvlerësimi i euros. Kjo është një gjë normale, përsa kohë që turizmi vjen në rritje, normalisht që edhe çmimet automatikisht do të rriten. Dhe rritje kërkesës që është më rëndësishme. Po, kjo ndodh, por ajo që unë dua të theksoj është efekti negativ që po jep euro në ekonominë shqiptare. 20% ka rritur çmimet vetëm për shkak të zhvlerësimit. Pikërisht. Nga 120 para 3 vitesh ka shkuar në 100 lekë sot. Është shumë e vërtet dhe vitin e kaluar, në 3 mujorëshën e parë, mesatarisht euro ishte 115, 1 euro 115 lek, dhe në këtë 3 mujorësh ishte rreth 100.8 lek. Pra, për një vit ka pas një rënje drastike, që reflektohet me rritjen e çmimeve dhe reflektohet me uljen e fitimeve të kompanive që nënshkruajnë kontratat një vit para. Po, dhe kjo pastaj i ka afektuar bizneset të cilat operojnë me kontrata në afat gjatë. Në lidhje me turizmin gjithvjetor që gjithashtu është një objektiv, një synim i qeverisë, por edhe i vetë bizneseve, në çfar pike jemi në këto objektiv? Mendoj që jemi në pikën, si së thamë, për turizmin elitar, që është një objektiv që duhet të arrijet në përmjet punve që duhet të bërë nga të gjithë aktorët në fushën e turizmit. Shqiptarët përgjithsisht, por edhe tuajt në Shqipëri për gjatë periudës e dimrit, thjesht preferojnë destinacione për të kaluar një fundjavë ndryshe, apo ka realisht çfarë mund bëhet në Shqipëri në dimër? Dimri është pak i vakët. Pista skish nuk kemi, që është sporti kryesor i të gjithëve për gjatë dimrit. Prandaj po e them që Shqipëria gjatë dimrit është pak e vakët, sepse gjithmonë dimri lidhet me borën, lidhet me aktivitetet që mund të bësh gjatë dimrit.
Kështu që është pak e vështirë, më shumë shikohet si një ekskursion për të parë një vend të caktuar në gjatë dimrit, sesa lidhet me aktivitetet të ndryshme që mund të bësh nëpër destinacione të ndryshme. Rikes edhe i pyetje për ta mbyllur më të përgjithshme në lidhje me rrezikun e një hiperturizmi quhet në vendet që përballen me influks të jashtëzakonshëm turistësh dhe nuk ja dalin ti përballojnë. Ne, edhe për shkak të reklamës mirë që është bërë, për shkak të çmimeve të ulta që janë promovuar në shumicën e rasteve, rrezikohemi nga një fluks i papërballueshëm. Ne nuk rrezikohemi nga një fluks i papërballueshëm, sepse ne po zhvillohemi dhe kapacitetet tona janë gjithmonë në zhvillim edhe do të kemi gjithmonë mundësinë për të pritur turistë dhe huaj. Për ato qytete apo ato zonat, ato shtetet të cilat e kanë këtë lloj problematike, kanë ezauruar, kanë rritur në atë pikë që nuk mund presin më shumë se sa kaq. Ndërsa ne kemi hapësira për të mbushur. Problemi tjetër është gjetja e fuqisë kualifikuar punëtore për jetoj edhe një cilësi më e mirë. Mendoni se bizneset kanë arritur t'ja dalin pavarësisht mungesave që janë të mëdha në vendin tonë? Është problematik. Edhe do t'jeni problematik që do shoqëroj sektorin e turizmit gjatë gjithë periudhës, por ka gjithmonë zgjidhje dhe siç e kanë gjetë zgjidhjen bizneset tani, do ta gjenë edhe të ardhmen. Unë them gjithmonë që bota është e hapur, nuk është fuqia punëtore vetëm Shqipëria dhe çfarë ka Shqipëria, por mund të marrësh nga gjithë bota punonjës të kualifikuar shumë të mirë. Mjafton vinë turistët, pastaj pjesa tjetër rregullohet. Faleminderit që ishit në studio. Faleminderit, kënaqësi.